Faleminderit kryesus, të nderuar qytetar, kolegë, nderuar auditor. Edhe unë fillimisht për kësaj punën e bërë nga zyra kombëtare e auditimit, edhe pse sikurse edhe përmendi edhe Besa edhe kolegët tjerë, është mjaft shqetësuese të shohim që jo vetëm se ka shkelje të shumta, keq menaxhim të buxhetit dhe të paras publike, por edhe se rekomandimet nga viti i kaluar janë marrë fare pak parasysh, gjithsesi vetëm 26% të rekomandimeve janë zbatuar plotësisht, 37 pjesërisht dhe 38% prej tyre nuk janë zbatuar fare. Nëse shohim se për si vjet janë dhënë 1314 rekomandime, 914 prej tyre me prioritet të lartë, atëherë pritet që të jemi vërtet shumë këmbgulës dhe gjitha institucionet kompetente përgjegjëse për të përcjellur implementimin apo për të monitoruar shkeljet të jenë shumë aktive në këtë drejtim. Po ashtu një gjë shumë shqetësuese për mua nga ajo që pash nga raporti është të shihet se ka një shkallë shumë të ulët të realizimit të buxhetit nga ana e donatorëve. Pra për vitin fiskal 2016 vetëm 57% e buxhetit që është përfituar nga donatorët të ndryshëm është shfrytzuar dhe këto fonde nuk janë menaxhuar mirë, gjë që përpos që paraqet lëshim dhe pamundësi për të ndikuar drejt për drejt përmirësimin e jetës së qytetarëve, e rrit edhe rrezikun e zvogëlimit të granteve nga donatorët në të ardhmen. Derisa nga ana tjetër shihet se borxhi publik në fund të vitit 2016 ka arritur shumën 872 milion e 730.000 euro dhe në krahasim me vitin 2015 ka pasur rritje për 13 milion e 780.000 euro, apo 15%. Pra, në bazë të këtyre gjetjeve, shihet se në njërin anë nuk janë shpenzuar donacionet dhe në anën tjetër është rritur borxhi publik, gjë që tregon asgjë tjetër përveç se ka pasur keq menaxhim apo edhe më keq, domethënë keq përdorim të buxhetit publik. Unë dua të fokusohem sot te një gjetje e auditorit sa i përket rishikimit të teksteve shkollore, edhe pse tashmë është e ditur për rëndësinë e edukimit cilësor dhe po ashtu është e ditur se si vjet kurrikula e re ka filluar të implementohet në të gjitha shkollat. Është evidente se po përcillet implementimi i kurrikulës në shkolla gjithandej në Republikën e Kosovës, po përcillet me sfida të jashtëzakonshme në secilën nga këto shkollat. E një çështje shumë e rëndësishme që ndikon në vështirësinë e implementimit të suksesshëm të kurrikulës së re është edhe mungesa e teksteve shkollore, gjithsesi mangësitë e mëdha që kanë tekstet ekzistuese në përmbajtje si në aspektin teknik, ashtu edhe në atë pedagogjik dhe në vetë përmbajtje. Në vitin 2015, MASH kishte iniciuar procesin e rishikimit të teksteve shkollore me qëllim të përmirësimit të tyre dhe për këtë u angazhua dhe Këshilli i Ekspertëve për programet e tekste shkollore. Por ajo që ndodhi në fakt rezultoi të ishte një çështje krejtësisht jo profesionale, pasi që u morën kryesisht me çështjet e natyrës teknike, apo siç e kanë thënë shpesh zyrtarët e Ministrisë së Arsimit, ka ndodhur vetëm një pastrim teknik i teksteve shkollore, pra vetëm janë largu disa gabime faktike. Për më tepër nuk është arritur as të lehtësohen çantat e nxënësve dhe përsëri edhe për këtë ishte marrë një vendim nga Ministria që edhe vitin e kaluar të botohet i gjithë tirazhi i teksteve shkollore, gjë që ka shmangur edhe kursimet apo thënë më mirë ka pasur shpenzime të jashtëzakonshme, pasi në një numër të madh të shkollave gjithandej ka stoqe të tëra të teksteve shkollore, shumë prej tyre të pashfrytzuara dhe përkundër udhëzimit administrativ që e kishte aprovuar vetë Ministria që në fund të vitit shkollor tekstet domethënë të grumbullohen dhe të përcillen në gjeneratat vijuese të nxënësve, ata kanë vazhduar të blejnë libra të ri dhe tekstet të shpërndahen për të gjithë nxënësit, duke krijuar kështu shumë shpesh një numër të madh të teksteve të cilat fare nuk shfrytëzohen apo krijojnë deponi të shumta të teksteve shkollore. Pra akoma edhe sot tekstet shkollore kanë shumë gabime dhe pasaktësi, çantat e nxënësve nuk janë lehtësuar as pak dhe nuk është arritur të
kursehet as pak buxhetin këtë drejtim. Madje ka pasur viti kaluar, vlen përmendet se përkundër se ishin paguar mjetet në viti kaluar shkollor ka përfunduar pa u sjellur fare tekstet e gjuhës angleze për nxënësit gjithandej në shkollat tona. Akoma edhe sot pramasht nuk po arrin të krijoj parakushtet themelore për një arsim cilësor dhe edhe pse ligji për tekstet shkollore kishte filluar të punohet për vitit kaluar, edhe në këtë ministri u pa që si vjet, spaku për këtë sezon nuk e kanë të paraparë në programin e tyre legjislativ këtë tekst, gjë që nuk